të Shtica është fshat në qytetin e Shtimës. Natyra e këtij fshati ma gjep syt me bukuritë që gëzon. Për gjendjen e fshatit, na tregoi pak njëri nga mësimdhënësit më të vjetër të këtij fshati, Zotri Ibrahim Brahimi. Quhem Ibrahim Brahimi, jem nga fshati Pjetër Shtitë, komuna Shtimës, kam qenë punëtori arsimit 42 vite këtu, për ndryshe jem edhe invalid i luftës. Fshati Pjetër Shtitë gjendet në perëndim të qendrës komunale të Shtimës. Kufizohet në veri me Sarnalevën, në lindje me Zborcin, në veri me Krojmirin, edhe në jug me Karaqicën dhe Duhën. Fshati Pjetër Shtitë në vitin 1455 ka pasën 15 shtëpi. Dal mirë po familjet të cilat kanë qenë këtu, kryesisht janë morë me bujqësi dhe me blikëtëri. Fshatin e për e ndarë në dy pjesë lumi, i cili rrjedh nga bjeshkët e fshatit tonë, si dhe nga Cernaleva dhe Zborci, ku këtu formohet edhe lumi Drinicës. Se na e dim se prej Radisheve deri Cernaleva është i përket territorit Drinicës anke. Në Pjetër Shtitë kanë fillu të ndërtuhet qysh para luftës. Mirë për në vitin 1956. 1956 ka qenë aksion i pushëve dhe kur njerës kanë migru për i këtuhit, kanë dollë edhe në Turqi, kemi edhe në fshatra tjera të rrëthinës, Shtimës, Ferizajt, Klipjanit, kemi në Fushë Kosovë, e në disa vene tjera. Në vitin 1944 është formu bolli kombëtar këtu, që si shtëpi edhe strehim e kanë pasën bunkerin i cili gjendet në Blinoj, ku ka qenë si shtëpi e strehim i tyre. Fshati e ka ditë, tonë e gjithë fshati e ka ditë që janë aty, mirë por nuk ka tregu askush përveç asonja dhe ju kanë dërgu edhe ushqim atyre. Qobat, kër i kanë shu kafshet, i kanë morë bukën me vete dhe janë kanë dërguar atyre. Migrimi i banorëve të Pjetër Shtitës ka fillu qysh në kohën e perandorisë serbe. Në vitin 1950 kemi të migruar në Turqi dy familje Dugolli, familjen e Beqir Bajramit dhe një familje Musolli. Dhe mas shumëzi edhe zhvillimi maj madhe, shtimi maj madhe i popullatës ka qenë rrëdhe vitet 81, aty fshati ka posë rrëth 650 e dishka banur. Mirë po, edhe pse ka qenë shtimi natural, nuk është rritë fshati për shkak të migrimit që kanë migruar në për qendra komunale dhe në rrëthin këtu. Mirë po, nuk e kanë humbë lidhjen me fshatë. Të gjithë i kanë shtepit këtu, vinë ndërku, punojnë këtu, kalojnë kohën pushimeve verore e tjera. Në fshatin Pjetër Shtitë, arsimi ka filluar qysh në kohën e mbretërisë serbe. Mësimi është zhvillu në periudha private, në udhën e Mullajetit edhe në udhën e Ramadan Bajramit, që i kanë pasë vetëm 20 metra katror. Mësimin e kanë zhvillu hoxhallart. Me 1947 e kemi
mësimet e pare në gjuhën Shqipe, që janë mësuesi parë në këtë vend ka qenë Andrea Bërkiqi, i Anjevës. Më vonë, tu e po interesimin e madhë për shkollim, ndërtuat në 1953, ndërtuat shkolla 4 klasëshe, mirë po edhe nuk i plëtët e nevojat, me 1984 ndërtuat shkolla e re, e cila i plëtën të gjitha kushtet për mësim, kishte kabinete, kishte biblioteken, kishte lokale për cilësi, mirë po me 1998 në mujnë gusht, ardhitë sërbe me forësat mëlloja tonke, vinë e djegin shkollën me gjithë administratën, me gjithë biblioteken edhe shkolla, djegin edhe ambulonten, djegin edhe fshatin njëherë dëmollojnë, e basta javun zjartin, ku kemi mëse 70% të shtëpive të fshatit jenë të djegura. Infrastruktura në fshat, deri para luftës, mirëmbajtjen e rrugëve e kanë bërë vetë fshatarët, e kanë pasur në shpirt aksionin, janë marrë me ndërtimin e rrugëve, pastaj me ndihmën kush edhe që ka pasur nevojë në diçka, do thotë kanë qenë të organizuar. Infrastruktura në fshat tash për tash, nuk kemi rrugicë edhe rrugë e cila nuk është e shtruara në asfalt. Kemi kanalizimin, mos keqë dhe kemi çështjen e ujësirësit. Edhe pse është rrjeti sekundar në për fshat, uj nuk ka, edhe pse kemi mjaft kruje, kemi mjaft burimet e cilat se prej vjeshkës të cilat të rjedhin janë 5-6 kruje, dhe thot e ndë ka met fshati pa ushjelt. Edhe gjendja ma keqa është edhe me qashtin e rrymës, sepse shumë mëti është bërë elektrifikimi i fshatit, edhe shtyllat janë vjetru, telat janë shpesh këputën, bjenë rizikohen, kanë duhe, kanë mytë edhe kafsh, është më rrë. Ky fshat, rëndësitë e veçantë i ka kushtuar edhe arsimimit të brezave, duke filluar në kushte jo shumë të favorshme aso kohë. Deri në vitin 1985-86 vitit shkollor, kemi qenë paralelë ndonjë e shalës, e shëllarit. Pasi me 1984 në ndërtu kje shkollë, shkolla mori një vjetë ka morë emrin shkolla fillore në themelim. Masi që ishëm bashkë me shalë, aja kishtë emrin i Driza Jeti, dy shkolla me një komunë, nuk mëshin të ke një emrë. Mirë po me në vitin 1985-86 shkolla pavarësohet nga shalëa, që kishtë dy paralelet të ndo me Krejmirin, kishtë edhe duke në Karacitën. Drejtoreshe parë që u zhjedhë në këtë shkollë ishte Tajibe Goshi. Këtu kishte rrëth 411 në zanës, gjatë asaj ku është kur është ndo. Kishte 35 mësus që punonin në ciklin e ullë dhe në ciklin e lartë. Unë kam punu këtu 42 vite si mësus. Një kohë kam qenë si ushtuzet ju drejtorit, që 5 vite jenë pension, kam punu një 20 vite me klasë larta, vite tjera kam punu me klasë tullta, edhe masi që në vitin 98 shkolla u dëgjë, ishte rrezik për në zëndës, atëherë bashkë, unë ishë në administratori i fshatit, bashkë me drejtorin e shkollës, edhe me kryetorin e komunës të shtimës, bonim një kërkes në Ministrinë e Arsimit që të ndërtuat një shkollë dhe rje, pas të nëzonsat janë të rëzikun, se kje gjatë lutet pas që dëgjë ishte qo. Edhe për fatë mirë, vitin e kalum shkolla e rje është lëshu në funksionit, të le i plësën gjitha nevojat edukative arsimore.
ndërsa si qëndron gjendja e arsimimit sot, pak fjalë flet edhe drejtori i shkollës, Idres Ajet Kashi, zotri Lutfi Gashi. Përshëndetje, unë qëmë Lutfi Gashi, drejtori i shkollës Idres Ajeti, shkolla mesme Olt, Idres Ajeti Pjetërshtic. Jam detyrën e drejtorit nga prilli si ushtrues detyre deri në nëntor, ndërsa me vendim jam prej 23 nëntor 2022. Aktualisht në shkollën tonë kemi 208 nxënës me gjithsej vetë paralele. Pra, si që në glas kemi nga një paralele. Mësim lëns që punojnë tani janë 20 gjithsej. Dhe kushtet mrena shkollës sonë janë të mira. Fal investimit që është bënë shkollën, me shkollën e re, sepse ishëm në kushtet vështira para 2 viteve. Gjysë mikon. Atëherë, tani funksionon gjithë shka normalisht, shkollën tonë, dhe sukseset janë në rritje gjithmonë. Kemi rezultatet mira, si në gara aktivitetet ndryshme. Jemi të përzgjedhur në shumë drejtime, dhe vëdhën për shkak të sukseset në zanzve, dhe kushteve që kemi më të mira. Mirëmbajtja e shkollës është nivelin e kënaqshëm për shkak të investimeve që është bë në anën teknologjike të pastrimit të shkollës. Disponimi është i mirë i mësimdhënësve, i nxënësve. Sa i përket numrin nxënësve, diferencat apo ndryshimet që kanë ndodhur mes kësaj kohe nuk janë të larta. Kemi edhe pak shprëngulje nga vendi në vend, si në gjithë territorin e Kosovës, në më dhanë që janë lëvizje të nxënësve. Në periudhën e fundit nuk kemi shumë lëvizje, mirë po, në përgjithësi pra në shkollën tonë është ky numër dhe besoj që do të vazhdojnë, është një stabilitet për momentin, mirë po nuk i di në talën se çfarë do të ndodhë, pra sikur që ka ndodhë është pak më herët ka pas largime jashtë vendit apo lëvizje në brenda territorit Kosovës në qytete. Maksi, nuk kemi përveç që presim investimet përfundojnë që janë për rreth shkollës këto që kemi sallë në sportit dhe normalisht të krijojmë kushte më të mira për nxënës që mos të jetë mungesa për shembull në sport apo në fusha sportive që kemi mangu për momentin. Dhe investimet tjera janë të knatshme, dhe më thonë saj përket kabinetit të shkencave. Kabinetit informatikës nuk e kemi mirë, po janë të shpëndonë laptop se cilën klasë, videoprojektor, janë funksional, presim investimet dhe tjera, pse jo, që i përkosin, dhe më thonë, edukimit në nxënësve. Sa i përket kultit fetar në këtë fshat, disa të dhëna nda u meni edhe imami i fshatit Jeton Gashi. Kjo xhami është ndërtuar në vitin 1908 në fshatin Pjetërshtic, dhe pasi që u përfundu kjo xhami, atëre emëritën banor të fshatit, dhe kështu që kjo xhami ka filluar të rënëvohet mbi 5 herë nga financimi i banorëve të fshatit Pjetërshtic. Sa i përket kulmit të xhamisë, treguohet sipas të dhënave dhe pleqet që tregojnë këtë fshatin Pjetërshtic se është jekur 4 herë, mbi 4 herë. Në vitin 1986, në veçantë 1987,
nga Mehmet Salih Gashi, pasi që në atë ku ishte në Sloveni dhe pejkresh kishte firë në atë ku, dhe filloj dhe shprejhi nga dishmeri që ta bëjnë një investim në këtë gjami. Fillim të reguat a i vazhdoj dhe dul për a gjematit që të vazhdoj me financimin e ti, mi po kërpon banur të fshatit, sërizitetin e ti, atëre fillon të ambështetën. Dhe këtu ishë një bukurit e gjamiës që ka fillu qysh në atëko 1986, 87, 88. Dhe pasi që u përfundo kjo gjami, atëre të reguat që gjatë luftës në kemi pasur edhe strehem nga ushtria shlimtare që ka nejt një pjesë në këtë gjami, dhe pas përfundimit e luftës, këshili i gjamiës duke fillu që nga Rifat Qazim Gashi, Haji Ahiri, Latif Seferi, Bilal Raifi, atëre morën zbashku një vendim që ishte e nevojshme që të investohet në këtë gjami. Duke fillu kre nga rrëthoja gjamiës, minarja dhe objektin të cilin e kemi jashtë që shërben për pastrimin e kufumës, shërben për të morë avdes, dhe ishte parapom në atë kohë që edhe të bëhet koti i dytë në mënyrë që të ketë mësim besim për nxënësat. Dhe në vitin 2011, une me pëlqimin e gjematin, me veçantimi pëlqimin e banorët të fshatit Pjetërshic, u vendosa imam prej vitit 2011 e kështu më radhë dhe të vazhdaj. Gjatë vizitës tonë në këtë fshatë, pam edhe një varë të vjetër që datën diku nga vitin 1775 si pas transkriptimit që bëm. Ky varë të regon qartë se ky fshat ka gëzuar një civilizim të hershëm. Njërë nga pikat më të larta të fshatit e zvukurojnë tri shkronjat e arta të ushtrisë lirimtare të Kosovës, vendosur me 7 mars të vitit 2021 në ndërim të dëshmorëve dhe veteranëve të komunës, por edhe të gjithë Kosovës. Tashmë çdo 7 mars që vjen, njëkohësisht me prekazin, edhe këtu ndizen zjarrët. E këtë monument të UÇK-s e realizoi Iniciativa Vullnetare e Pjetërshticës. Kur jemi të ushtria shlirimtare, nuk mund të kalojmë pa e përmendur edhe shtabin e UÇK-s, i cili u themelua me 5 maj të vitit 1998, i emruar si Batalioni Rushdi Saliu, i cili ishte dëshmori i parë në komunën e Shtimës. Ky batalion kishte rreth 60 ushtarë. Në mes të fshatit një pom edhe burimin e ujit që përveç se shuan etin e banorëve, ky burim ka shuar etin edhe të ushtarëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe shumë refugjatëve, të cilët u furnizuan me uj gjatë kohës së luftës. Banorët e këtij fshati kanë themeluar edhe iniciativën vullnetare të fshatit në kuadër të së cilës ata organizojnë aktivitete të ndryshme e njëra ndër to më të rëndësishmet është edhe dhurimi i gjakut. Miqtë e dashur, ne mësuam se këtu në fshatin Pjetërshticë funksionon në shumë mirë iniciativa vullnetare e fshatit në kuadër të organizimeve apo aktiviteteve që ta organizojnë, që banorët e këtij fshati organizojnë, është edhe grumbullimi i gjakut, domethënë grumbullimi vullnetar i gjakut, e që më shumë rreth grumbullimit të gjakut dhe rreth aksioneve tjera, aktiviteteve tjera që organizojnë banorët e këtij fshati, do të na tregojnë pak më shumë, pak më detajisht zoti Faik Ramadani. Zotrin Ramadani, faleminderit fillimisht që ndatë ku për neve. Faleminderit juve që keni ardhur. A mund të na flesni pak më detajisht rreth iniciativës grumbullimit të gjakut, po edhe pjesë tjera, aktivitete tjera që ka ju kryesisht i organizoni këtë fshat? Po, është e vërtet, në kodër fshatit është vetë formuar, vetë organizu iniciativa vullnetare e fshatit, është vetë grumbullimin njerëzve që kanë për qëllim organizimin e aksioneve humanitare, por shka është më rëndësishme aksioni i dhurimit gjakut tashmë është bërë tradicional,
organizohet çdo vit, më do të 28 nëntor. Është një aksion shumë i mirë ku banorët e kësaj zone po treva përreth, gjithë vinë në mënyrë të organizuar edhe dhurojnë gjak. Edhe është një ditë feste kur në kodër kësaj dite ne i fusim edhe aktivitete të tjera, muzikë, vallëzim, por në ndërkohë shtrojmë edhe një drekë për të gjithë pranëshmit ku banorët e fshatit vet bin ushqime tradicionale, i prej shumë mirë edhe kalojmë shumë mirë. Do më thonë ka kalu kufit e fshatit? Ka kalu kufit e fshatit, pa tjetër. Ditë festa ashtu edhe gëtimi? Mund themi me krenari për banorët e fshatit se kemi mëri me kanë ndër aksionet matë mloja, matë fuqeshme në Kosovë, ku ka pas nevoj për dhurimin e gjokut, ne gjithëherë kemi mund me ndihmu dhe me dhuru gjak edhe në treva tjera anë e këndë Kosovës, sepse kemi një grumbullim shumë të madhë, do më thonë, dikun 300 duza në gjithë aktivitet grumbullohen. Kemi pas rast edhe kur kemi dediku shemull tërmetit në Shqipëri, i kemi dediku komplet nevoja për vëllezëritur në Shqipëri, kemi pas edhe dedikim tjetër të një bashkëtëmelusit iniciativës të unë, i cili para pakuve në avdicë, ne i kemi dediku vitin e kalumë tërë aktivitetin, ja kemi dediku se me din dugullit shukut të unë të iniciativës. Bëhet një atmosferë shumë e mirë, është një ditë shumë e mirë, ndihemi shumë mirë gjithë, banorët e fshatit gjithë për rreth, na vinë organizatat veteranëve të luftës, vinë shoqatat ndryshme, gjithë vinë të organizu në dhurojnë gjakë. Po në rast të tjera, për jashtë ditës që ju organizoni, ju si shë si iniciativë që jetë në gjakë vullnetarisht, a keni pas kërkesat të caktuar me të tila, për shembull, kur dikush ka pas nevoj, dhe ju jeni përgjegjë asaj kërkese? Iniciativa në kodër të aktivitetet soja, është marë shumë edhe me ndërtimin e shtëpive, duhet të cekum me modesti, po gjithësësi duhet të cekum falë donatorëve të mëdhej dhe njerëzve shumë, që në ndihmojnë në gjitha aktivitet, dhe më honë e vetëm e bojmë një lajmërim se kemi pas raste këtu në fshatë ku kemi ndërtu disa shtëpi, vetëm e kemi bo një lajmërim edhe gjithë tjertë kanë ardhë edhe vullnetarisht kanë dhuru. Dhe më honë nuk kemi kërku në kështu mjetë, po vullnetarisht dikush një material, dikush tulla, dikush jetë edhe kemi arritë me ndërtu disa shtëpi. Vjetra shtëpi kemi ndërtu, po kemi pas edhe aktivitetet tjera, shamull kur ka pas smundjet ndryshme dikon kemi ndihmu për atë sa kemi pos mundësi. E gjitha them që të mos i hinë në hak, e gjitha është bon fol njerëzve, vullnet mirë fol njerëzve që na u kanë ofru edhe na kanë ndihmu për rastet të caktume. Jo vetëm fshatë, po kemi ndërtu shpi edhe në fshatrat për rreth, kemi participu edhe me komunën e Lipjonit, kemi një bashkëpunim shumë të gusht me kryesisht me imamin e xhamis Lipjonit, zotin Zajm Baftiu, me cilin kemi ndiku edhe të familjet kur kanë pos nevuj në komunën e tyre, disa erë kemi ndiku, po edhe ata të na. Një diqka që ka është me rëndësi me u cekë, është se kur ka qenë ku ha pandemis, ne jemi vetë organizu si fshat dhe gjithë, kemi shkep shumë ndihma, shumë paketa ushqimore për teritorin e gjithë Kosovës. Dhe ma ku kemi mujtë, ku kemi posë e kore nevujë, kemi dhuru paketa ushqimore dhe mjetë e higjenike, shka kemi posë mundësi. Dhe më thëmë për gjitha ta që duan të bëjmë pjesë e dhurimit, ditës e dhurimit gjakët, është data 28 nëntorë, apo? Ashtu. Tashmë rëthina ju në veqet dinë, pshati ju në dinë, po dhe rëthina komuna shtimës, po edhe komuna Lipjonit, komunat në rëthin vinë prej gjitha onëve dhe dhurujnë gjakë më 28 në turën pjetër shtitë. Tashmë është tradicionale dhe këj është e viti gjoshtë, shpresujmë që të vazhdoj edhe në të ardhme. Po, më vërtetje nga institucione shtetërore qoftë të shëndetësis, po, keni pasë në këtë aspekt? Përves transfuzionit gjakë që janë shumë bashkëpunus me neve, kemi pas, me tha një vetë pak në bështetjen nga komuna një shumë simbolike, po ju edhe aqë, ose s'kemi pas nevoj se e kemi realizu me mjetët të tuna. Fal vullnetit njerëzve të mirë, banorëve pjetër shticës. Po në kuadrë të aktiviteteve t'juja, ka t'i shka tjetër që organizoni?
Po përveç aktivitete humanitare, ndërtimin e shtëpive, si që thash edhe kur ka nevoj dikon për ushqime, ka probleme ndaj familje, diçka, ne jemi të gatshëm çdo herë. Në themi diri që ju jeni të gatshëm në rrethin shtëpis, po. Ndime që dikujt i duhet. Dhe i tash jemi kënë të gatshëm, inshallah shalla në mundë që zëti me kënë të gatshëm në antarëma, nuk e di sot. Tash unë pa krize madhe dhe e kemë zërë me bo aktivitet madhë, po do aktivitetet vugla do të munduemi sot punë për të mirë në fshatë. Malet e këtij fshati, përveç pasurive natyrore që gëzojnë, pamë se strehonin brenda vetës edhe një shpell të thellë, të cilin banorët e kishin zvoluar në vitin 2003. Kjo shpell e mërmert është zvoluar në vitin 2003. Këtu një fshatar orë kanë virgur, edhe barit qobat që i kanë në kohë me kofsh këtu, e kanë po këtu që është qëtë kje vrime dhe prej kur reshtje s'kanë hymë rena. Dhe i kanë po ato sa lagnitë, sa lagtitët, i kanë thy. Ku kje morrësh, kemi lajmru me njëherë ministrinë, kemi lajmru në komunë, kanë orë prej ministrisë të ambientit, kemi hymë rena atje, të në 70 metra kom hymë ta. Bile ata thënin që në hymje, bukurit i kokje, ma mirë se shpela godime që i konë 80 metra. Për hetë por, këtë shpela kanë zbulue në gjatë Brahimi, Shemsedin Brahimi, edhe Bajrami në bëjamni të ashtë, kushtrim Bajrami. Mirë për prej asoj dite, nuk është ndërmorë më kur gjënë, komuna ka orë e ka vendosë një derë sa se nuk ishtë mirë, si pasyjnë që me hyjë ojri. E kanë vendur dherën, po edhe ato e kanë thyje. Ta është ka metë kështu pa menagjim të taskujna. Po shpresojmë që nështë e shalla dikur i bjen men dikur me ordhe me regullu këte. Përveç kësoj, na kemi edhe vendet tjera, kemi një vend që quen shpijat e muhaxherve, prej të plicës ku ishin shprëngull shqiptarët, kanë ardhur aty dhe i kanë ngrirë shtëpit. Pastaj nënte ka qenë Kruni, ku i kanë vu gjigymat me qumsht edhe të lynin edhe sot quhet Kruni i lynit. Mëndej kemi ku është vra feka një vend, po nuk dihet kush ka qenë ai feka, vetëm dihet që sigurisht ka qenë i këti fshatin. Edhe këtu në këtë pjesën kënina që patëm maherët, ku ka qenë strehimorja ose bunkeri i balezdve, i antarëve të bollit komtarë, cilët kanë pas lidhje me Gjencereqin, kanë pas lidhje me shumë tjerë që e në konën që kanë luftu kunder partizanëve atëherë.